Nem havia que enjoy nele no ringo nas coisas das escovas, nem se escova, se vlasinha que ishim para detyur të angazhona për organizimin e pallatit të sportit, të ringut, edhe gjitha pjesë që i takon organizatorit. Kjo nëlli, për mendimin e më kjo ka nëllë, si thush, thash edhe herë që na nëllin në Shkodrën e na bjen shumë kesh, por përgjësia kërësor i bjen të njerët vetë, 100%, sepse ata nuk arë bëksiri që ka kënë në listë, përsori të mënë, që edhe na kemi me pa në përmi Facebooku ti se kush është ai, për ka arë tjetër, si mas informacionit, ai duke të kanë kushnjëllën, duke të kanë pak në gjashim njëri me tjetër, edhe kanë në sakrifikuat e për marë me marë lekë, sepse ata paguoli, ata i bëksia që i vinë për të neshë, edhe kjo, edhe organizatorë që tonë i kanë pa licencën, kanë pa pashaportën, duke të edhe ata kanë kanë në gjashë një me tjetën, edhe kanë kanë gjithë shënë rëllë, por të njerë ti që e ka ban këtë gjanë, a është ka ban shumë gabim, unë nuk kemë para hetusi që me folë për te, por në plasë para jush. Edhe a i ka pas edhe një gabim tjetër të njerës, e se në rundin e dyta i kur ka shku në pushim, e i ka qitë nga goja, ka qitë gjak, edhe e qysh aty të njerët i ishe dashme nërpre neshen, por kështu ishte e shkru me kështu ndolli, a i nuk ara në tokë për i guditjes, po a i ashtë shkryri vetë, me fjale ka lanë zemra në bënd, edhe kështu që nuk ka pas asë i shansë për me pështu se ekspertiza e Shkodrës, si dhe mësë aja ka në gjashi, nuk e ka prej goditjes, për e ka pas ndjerë nga zemë. Ka vdekur që në palat o në spital? Në spital ka vdekur, në palat ju bane gjitha të mundësite, i bane i fjetë në rëhime, pak e i futën në oksigenin, ashtu edhe, dhe në spital ka shku që thush, këtë, pa e aqysh aty ka kërë punën e vetë. Në të matëson që keni, kanë qënë djenë një organizatorë për të ndryshim mes boksierëve? Ja, absolutisht që, aja është paracit, aja është paracit me licencën edhe me pashaportën e ti tjetërit. Por duket ata, edhe si mas fotëve që i kena pa, kushën ishën duket me tjetërin, edhe në gjasoshin komplet, edhe nuk kanë mujtë. Ku është ta njëri ti, thotë kjo edhe mërë përshqipër ta njëri vetë, edhe organizatorët kanë vazhdu punën e vetë. Gjatë gjithë tyre viteve si trajneri, kështë ndodhë të ndodhë të shka atil? Ka ndodhë identik, ka ndodhë tjetë gjanë, ka ndodhë në Greqi. Aty kam kënë t'i pajnë në eshë një Macedonës me një, nuk e majnë me në shfarë bëksirët. Pajnë në rrënë e dytë, identik si kjo, pa gutitë, pa zhanë, ka arë, ajtë dishtë fjetë në rrënë. Ajtë ishë një mikë jo një trajneri Macedonës, atë e kanë majnë aty në hetosi aty. Edhe fatin ndërhyme, a i shtej pa u penalizu. I vjen keq që kjo ngjarje mori vëmendjen nga që duhet për të marrë parësisht Zaneli dhe Kajo që ishin në një parë pjesë një boks profesionist e parë. Ishte hera parë që në fakt edhe në uprish edhe ne, sepse në Shkodër ishte pallati drejt mu, ty u mush edhe kishin ardhë nga gjithë Shqipënia për ta një këte, a masë ndaj kur ndodhi kjo punë, rajfi edhe aje dëshira për të një këneshjetë.